Mënyra e duhur për shpalljen e zgjedhjeve të parakohshme në katër komunat në veri është peticioni, kështu ka deklaruar kryeministri Albin Kurti. Ai theksoi se qeveria po punon për çështjet teknike dhe administrative për zgjedhjet e reja në veri. Sa i përket masave që janë marrë ndaj nesh, ne konsiderojmë që nuk janë fair, janë pjesë asimetrisë në raporte dhe sa më parë që të përfundojnë, aq më mirë. Ne po bëjmë krejt çfarë mundemi e dim, por do të duhej që edhe partnerët e aliatët ton evropian sa më parë ta përmirësojnë qëndrimin e tyre ndaj Kosovës, sepse një republikë demokratike, progresiste siç është Kosova, meriton të ndihmohet me krejt çfarë munden ata e jo të ketë masa ndryshme. Nga ana tjetër, Kurti kërkoi nga Bashkimi Evropian të heqë sa më parë masa ndëshkuese ndaj Kosovës. Ne qysh nga fillimi kemi thënë se nuk jemi të kënaqur me daljen e qytetarëve në zgjedhje me 23 prill të këtij viti, me ato çfarë mësuam si përqindje me 24 prill të nesërmën, andaj edhe kemi ofruar mundësinë që të kemi zgjedhje të parakoshme. Por, natyrisht që dëshirojmë që të mos na përsëritet situata. Ndërkohë, zëdhënës i Bashkimit Evropian Peter Stano ka deklaruar se masat ndaj Kosovës janë vendosur për shkak të mungesës së sjelljes në mënyrë evropiane. Regarding the issue of the sanctions that we are Nëse shtetet antare të BE-s vendosin, atëherë ne do të vendosim masën e nevojshme edhe kundër Serbisë. Duke komentuar letrën që 10 ligjvënës perëndimor u dërguan zyrtarëve të lartë të Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian për ndryshimin e qasjes ndaj Kosovës e Serbisë, Stano tha se politikën e jashtme të Bashkimit Evropian e përcaktojnë vendet antare të tij.